Vëm, flasim, pa. Por mos fillo të thuar gjëra si për gjërave, pa. Se s'po kuptohesh, të më thonë. Realisht nuk po kuptohesh. Që qartësohu pak me vetën. Një zdurë, fsh. Shmonë. Spijet. Ja sa e rrë tira një fikën dhe muziken, se po bëja performancën e më njësë. Historikës të kanë shikë kur dhe. Të rëgohet më gjitha në e zinë të qojnë. Të rëgohet më gjitha në e zinë të qojnë. Jo, i ko kënë nga të në. Ti më shonë tjetër, e? Ja, të doja, më kalmë da. Më shonë të më bukë gjitha. Më shonë të më bukë gjitha. Më shonë të më bukë gjitha. Më shonë të më bukë gjitha.